Tryeza e ditës së falënderimeve në Shtetet e Bashkuara tradicionalisht përfshin gjelin e detit, si dhe plot pjata të dyta dhe në fund një kek me kungull si ëmbëlsirë. Në bazën Lake Forth, pjesëtarët e rojes bregdetare festuan me panine të mbushura, fruta dhe pije freskuese. Presidenti u takua me trupat dhe bëri fotografi. Më parë dje, ai u telefonoi trupave amerikane me shërbim jashtë vendit. Vendi po ecën mirë ekonomikisht, më mirë se kushdo tjetër në botë. Edhe për ju duhet jeti mirëpritur fakti që luftoni për një vend që po funksionon mirë, për atdheun tuaj. Tradicionalisht, presidentët amerikan komunikojnë me ushtar amerikan që janë me shërbim jashtë vendit. Në disa raste, ata i vizitojnë në bazat jashtë vendit, si që bëri presidenti Bush në 2003-shin në një vizit të panjoftuar në Irak në ditën e falënderimeve. Presidenti Obama është takuar disa herë me trupat në bazat të ndryshme jashtë vendit. Presidenti Trump është kritikuar se nuk ka vizituar deri tani asnjë nga kontingjentet amerikane jashtë vendit. Ai nuk dha përgjigje të qartë kur u pyet nëse kishte në plan të shkonte në Afganistan. Do të bëjmë gjëra interesante në kohën e duhur. Një gazetar e pyeti nëse e dinte se kur mund zhvillohej udhtimi. E di, por nuk mund t'ju a them ju. Shtetet e Bashkuara dërguan trupa në Afganistan pas sulmeve terroriste të 11 shtatorit 2001 për të dëbuar Talibanin nga pushteti. Tani Talibani po zhvillon luft kundër qeverisë afgane që mbështetet nga Shtetet e Bashkuara. Një i dërguar i Washingtonit ka hapur një dialog të drejtpërdrejt me Talibanin. Jemi aktualisht në vazhdim e negociatave të forta në Afganistan. Shumë njerëz nuk e din këtë. Zoti Trump pohoi se bisedimet mund të mos japin rezultat. Nuk e di nëse do të jenë suksesshme, ndoshta jo, nuk i dihet. Ndoshta do të kenë sukses, ndoshta jo. Misioni ushtarak në Afganistan u ka kushtuar Shteteve të Bashkuara afro $1 trilion dhe humbjen e 2400 ushtarëve amerikanë.